Quédate, quédate, quédate. Patica, patica, ¿qué está? Yo. No, no está. Está. Chica, ¿qué dice? Está, patica, patica, patica. Pode ter que dizer, pode ter que dizer. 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 Pode ter Mas încă, papi, eu, cica mire. Bucă, bucă, da. E mire, iete. E mire. Cică, cică, da. Tu e cica bucuroșă. Cică, bucă, da. Păr ce-a fărușă? Bucă, bucă, da. Păr ce-a fătă pălină? Qafe të pëllinën, merë të pëllinën për qafe? Këpëta. A për të këtë, a për të këtë qa? Këpëta. A për të këtë, a për të qa? Falë për qafështë, në kjo, së pëdinë. Për të këtë qa?